kundërshtim me masat ndaj pandemisë. Ndërkohë po shohim as dikush duke votuar kushtrim apo jo? Duket që është ministri i detyrës shëndetësisë Armen Zemaj, i cili është duke hedhur votën. Ai ka qelluar në shkollën ku është kolegu i Drin Demiri duke i përcjell procesin e votimit. Mbasi edhe koincidencialisht ka ndodhur kjo. Ja shohim pra direkt nga shkolla ku Armen Zemaj, ministri i detyrës shëndetësisë, është duke votuar për këto zgjedhje. Drin Demiri është duke përcjellur procesin e zgjedhjeve në përgjithësi në rajonin e Deçanit, pastaj edhe të Pejës, bashkë edhe me kolegën tjetër Arbresh Fazliu. Do të marrim gjithsesi çdo informacion që vije nga këto dy qytete, nga Duga Gjini, ku atje kemi gazetarët tanë, ekipët tanë, pastaj edhe në Gjakov, prezente gjithandej Kosovës. Edhe një herë, pra pamjet që shohim në transmetim janë nga Deçani, nga shkolla ku voton, pra nga qendra e votimit, në fakt, për që e më korrekt, ku voton Armen Zemaj, ministri i detyrës shëndetësisë, që vije nga ajo pjesë. Kemi pas... Po, Drin. Po, kushtrim pra, si që përmenda edhe ti, ministri i shëndetësisë Armen Zemaj tashmë është duke kryer obligimin e vetë qytetar, këtu në shkollën Lidhja Prezrenit në Deçan, pra në vendlingjen e ti, tashmë është duke kryer procedurat paraprake që janë për të hedhur votën më pas, tashmë është duke bërë në shkrimin, kurse ka kaluar edhe procedurat tjera antipandemike që janë në këtë shkollë, duke pas parasysh që janë marrë disa masa si dezinfektimi dhe gjërat e tjera pasi që jemi një gjendje pandemie. Pra për ndesh një pamjet e operatorit Lerën Krasnici, ku tashmë është duke marrë fletën e votimit ministrin e detyr, dhe pas taj edhe do të bëjë zgjedhjen e ti. Ne sigurisht do të marrim një prononcim posa a i ta kryi këtë obligim qytetar. Pra, si që përmenda më herët, jemi në një gjendje pandemie dhe shumë vendet botës ka nisur vaksinimin me vaksinën anti-Covid. Një gjë e tillë nuk është bërë ende në Kosovë, pasi që nuk janë siguruar vaksinat, por ministrin e detyrë kanë thënë që një afat i mund që më është shkurti dhe pasi që kemi mundësin do të pyesim se kur do të vinë ato vaksinat që ndoshta edhe kur të kaloj pandemia në zgjedhjet e ardhshme nuk do të kemi nevojë për këto masa antipandemike. Pra tashmë ka votuar ministrin e detyrë Armen Zemaj dhe ne do të marrim një prononcim nga i. Zotri Zemaj pra votuat në këtë ditë zgjedhjeve ku në një situatë pandemie. Si po mëna zgjuat procesi zgjedhor në këtë situatë pandemie nga Ministria Shëndetësisë, a keni do një inspektor? Po sot kënë zhvillu kontaktet edhe me institutin, por edhe me inspektoratin sanitar. Është evidente, ndoshta edhe për shkak të kushtet atmosferike, nuk ka në grumbullim të njerëzish. Salat, klasat janë të përgatitura si pas masave anti-Covid. Këtë që zëja duke që i ka marrë të gjitha masat dhe shpresojmë dhe besojmë që do të përfundojë edhe procesi. A ka inspektor të Ministrisë të Shëndetësisë që po monitorojnë këtë proces apo jo? Po janë të gjitha ekipet anë në banë Kosovës, bazë të planit e cilin është paraqitur dhe sigurisht nuk do të ketë ndoshta edhe nevojë për intervenime të caktuara. Shpresojmë që gjithçka do të shkojë në rregull dhe të ruhet edhe shëndeti publik. Sa inspektor janë gjithsej? Aktiv? Po, që po monitorojnë këtë proces, pra? 95, nëse 94, dhe përton që duhet jetë sot në kryet e detyres. Pra, si që përmenda dhe më heret, nuk e di jam më dëgjuat, pra, kemi një proces që përndohë në gjithë pothuajse në shumë vendet botës, procesi vaksinimit me vaksinën anti-Covid, keni përmendur më heret, një afat mund shumë shkurtin, jemi me 14 shkurt, ditë zgjedhje dhe dita Shën Valentin, vaksina kur pritet vijen do shtatë si dhurat për Shën Valentin. Edhe vaksina do të vijë në shkurt. Ashtu si që ka ardhë dhe dita e të dashururve, edhe dita zgjedhje, edhe sukseset e Kosovës, edhe vaksina do tjetë dhe do të mundim edhe pandeminë. Datë e sakta djetë dhe a i keni të siguruar ato pasi që keni dhe në pra disa herë për nëndzime në lidhe? Gjitha përgatitet janë të bërë, tash ju e deni, keni ndëgjuë, ka dhe procedurat e cilat duhet të respektohen,
edhe me prodhuesit edhe me partner tjerë, ne jemi në hap me të gjithë faktorët relevantë që kanë bëj me sigurimin e vaksinës, por edhe me parametra cilat i përcakton edhe BSHE-ja edhe Republika e Kosovës, Ministria e Shëndetësisë. Datë sakt, a ka apo jo? Shkurti. Datë e shkurtit? Sot ta përmbyllim procesin zgjedhor, ta gëzojnë qytetarët e Kosovës zgjedhë, gjithë neve bashkërisht rezultatet do të tregohen që do të jenë të suksesshme. Ashtu siç është menaxhuar kjo situatë, do ta menaxhojmë edhe shpërndarjen e vaksinës në mënyrë më të mirë të mundshme. Faleminderit shumë. Faleminderit, sukses të gjithëve, urime. Pra, kushtrim ishim me ministrin e detyrë të shëndetësisë, i cili nuk na dha një datë saktë, por thashë në shkurt do të vinë vaksinat anti-Covid. Faleminderit. Faleminderit shumë, Drena, ashtu siç deklaroi dhe ministri i shëndetësisë.